Diplomat perëndimor dhe përfaqësues organizatash të shoqërisë civile nga rajoni thanë të mërkurën në Prishtinë se Kosova dhe Serbia duhet të angazhohen më seriozisht në dialog si e vetmja rrugë drejt normalizimit të marrëdhënieve dhe integrimit të tyre në strukturat euroatlantike. Ata i bën këto komente përgjatë punimeve të një takimi për paqen dhe demokracinë që po mbahet në Prishtinë. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier tha se nevojitet një ripërkushtim në dialog nga të gjitha palët. What we need is an end to some of this. Ajo që na duhet të shtjepet fund marjes përsipër të detyrimeve të cilat nuk zbatohen, na duhet një seriozitet dhe qëllim në këtë dialog, mund ta quani riformatim, ripërkushtim, çasje të reja apo çasje më energjike, por kjo është absolutisht e nevojshme dhe kjo duhet bërë nga të gjitha palët. Ka mundësi të shumta për ta bërë një gjë të tillë. Qeveria ime do të ndryshojë me 20 janar, Bashkimi Evropian ka përfunduar zgjedhjet dhe ka një strukturë të re udhëhecse, prandaj qartazi është një moment thelbësor për të parë ku jemi, ku duam të shkojmë dhe të bëjmë disa ndryshime. Ambasadori gjerman në Kosovë Jörn Rod tha se pengesa më e madhe në normalizimin e marrëdhënieve Kosov-Serbi është mungesa e tërësishme e vullnetit politik nga të dyja palët, duke u referuar moszbatimit të marrëveshjes së Ohrit për të cilën palët ranë dakord vitin e kaluar. We need to re-engage urgently. Na duhet një riangazhim urgjent, ka një ekip të ri në Bruxelles dhe unë e them dhe e rithem sërish se Kosova duhet të jetë aktive në çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe, sepse kjo është një rrugë e qartë edhe për integrimin e pakicës serbe në vend, por gjithashtu kjo do të jepte sinjal se për Kosovën marrëveshja e Ohrit është ende e gjallë. Çështja e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë është pika më e vështirë e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Eksperti për Ballkanin në grupin ndërkombëtar të krizave Marko Prellec tha se që kur të dyja palët kanë nisur procesin e bisedimeve, thelbi i tij ka qenë një lloj autonomie më e gjerë për serbët në Kosovë në këmbim të një njohjeje de facto të saj nga Serbia, por një gjë e tillë sipas tij nuk është më e mundur të arrihet. Because a lot of the problems that it was meant to address. Sepse shumë nga problemet që pritej të trajtonte posaçërisht sa i takon veriu të Kosovës tashmë janë zgjidhur në mënyrë të njëanshme nga qeveria e Kosovës. Është vështirë të paramendohet tani kthimi në një situatë ku qeveria e Kosovës do thoshte: "Në rregull, ne i kemi larguar të gjitha ato institucione serbe dhe i kemi zëvendësuar ato me institucione kushtetuese, por tani do t'ju japim një strukturë vetë qeverisë ku Beogradi mund të luajë ndonjë rol. Kjo thjesht nuk do të ndodhë." Kështu që në një mënyrë zemra i është hequr këtij dialogu dhe nuk ka diçka të qartë me të cilën do të zëvendësohej. Obvious to replace it with? Ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë, Ivo Rav, tha se pas shumë vitesh në një kontekst të ri geopolitik, Bashkimi Evropian po e shqyrton zgjerimin në mënyrën më serioze dhe vendet e Ballkanit Perëndimor duhet ta shfrytëzojnë këtë momentum të ri. Më duhet ta theksoj procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Prishtinës e Beogradit nëpërmjet dialogut sepse është absolutisht thelbësore. E di që ka pritshmëri nga struktura e reudhëhecse dhe do doja të citoj diçka nga mandati që më është dhënë prej 27 vendeve anëtare, që thotë se duhet të promovoj një Kosovë të qëndrueshme, paqësore, demokratike dhe shumë etnike e cila angazhohet në bashkëpunimin rajonal. Dhe këtë do ta bëj. Si përfundim ka një momentum të ri për të gjithë ne dhe mesazhi im për të gjithë është të jeni të gatshëm që kur treni të vi, të mos jeni vonë. When the train arrives, not to be late. Ka 13 vjet që Kosova dhe Serbia janë të përfshira në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Vitin e kaluar palët arritën një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve, por zbatimi i saj, që është edhe kusht për përparimin drejt antarësimit në blok, ka ngecur. Pjesëmarrësit në takimin e Kosovës për paqe dhe demokraci theksuan sot rëndësinë që të dyja palët, por edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor të ruajnë përqendrimin e bashkësisë euroatlantike ndaj rajonit, në të kundërtën ekziston rreziku që të krijohet hapësirë për ndikime të huaja keqdashse, posaçërisht ndikimit rus në Ballkan. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.